Apet shkatëm, mas që përgëndu në doni PD-im krejtë, një me tre, një rëstat më të vërtet me plet mërit. I pa pritë, nuk me thonë që kom me parashiku të më të jetë kështu me një me tre. Mirë po lojtarës, së kërë zdo ndeshë, ndoshta fillimin nuk u kosë, së kërë disa lojnë e qera, mirë po dëshirën e kom patë madhe të lojtarëve, e bonë maksimum, japë maksimumin, ra gol herët, një me 0 minutë në pjesë a parë përfëndu, kështë që pjesë dytë mas ne erdhë se cilin herë dhe më dojmë, po të ishën pak ndështë një moment pak ma të koncentrun, ndështë të dëshëneshën ma tje për gole, a mirë po
si do qofsi në fund, kështu jam super i kënaqur dhe ju uroj djemve për angazhimin sukur ditën që ka qenë. Edhe falenderoj edhe publikun që ka ndarë sot numri i vogël, kështu që më vërtet isha pozitivisht më dhoni i befasuar, kështu që i falenderoj edhe ata që kanë ndarë sot nda përcjellën, shpresoj që i ndohet kënaqur.